Se përket të dyshuarit tjetër, si është njipi i na i mështi si organizatori, që dhe është në pjesët në kodet të radhëve të forës të sigurisë të Kosovës, ta në më është në fazën fillestare të mbledhës të informacione dhe të duhet të shqyqohet se cilë ishte roli ti në gjithë këtë gjarë, sepse është vetëm i dyshuar dhe është Pa. i arestuar në ona policisë të Kosovës, por kur gjërat të tjera ta në më në sensë nuk kemi informacione zyrtare se si është duke u si ka qenë intervistimi i tij dhe lidhja e tij me ngjarjen në fjalë, ne do duhet të presim gjithë epilogun në fjalë, por mund të thuhet që një pjesë tjetër vllavi i zyrtarit të PSK-s është dyshuar policor në policinë e Kosovës, në rajonin e Zakovës, por që nuk mund të thuhet se ka ndonjë lëshmëri me aktin e makabër, por kjo prandaj thashë në fillim të thotë se do duhet pritur në aspektin hetimor nga transporta hetimore grupit, për të shqyruar dhe të shmërit gjimesa që mund të kishim bërë apo jenë bërë nga eksponentës të faktur të të dhe faktur jenë edhe bazë të funksioneve institucionale, por kja do të duhet se për në budet me një jetim zyrtare dhe nuk do të duhet që një të lëshohemi në ndonjë përkufizim apo deklarimi që një mund të cenojë dhe në lëndojë procesin e timor. E kuptoj, por zoti Shala, me që përmendët kamerat që filmua momentin e takimit të Naim Murselit me një nga autorët, çfarë të dhënash të tjera ka siguruar policia për plotësimin e gjithë kësaj tabloje të kësaj ngjarje? Pra cilat janë detajet e tjera që mund t'i zbardhim dhe t'i zbulojmë këtu në Euronews? Policia grupi i Timor ka gjetur armën e dyshuar e cila ishte përdorur në natën e vrasjes ndaj të ndjerës, ishte lokalizuar dhe vetura që ishte përdorur nga personi që dhe ka shkrepur në dëzim të dyshuarës dhe ka ikur nga vendin gjarës, pra gjitha këto dy elemente kanë kompletuar mozaikun e veprës penale të bërë të organizuar, ku edhe veti dyshuari të rasi e ka dhënë informacionin që është angazhuar nga bashkëshorti i saj. Pra e ka pranuar që është autori? E ka pranuar Doraci. E ka pranuar që është autori i vrasjes, por njëkohësisht e ka pranuar edhe urrëdhënësin e tij, e cila de facto në një shumë prej afër 30 mijëre autori ka kryer ekzekutimin e saj, dashka si pjesë të asaj edhe organizatori në bazë të informacioneve brenda strukturave të sigurisë së Republikës Kosovë e ka pranuar një fakt të tillë si ka thënë organizator, dhe tani më do duhet preset edhe më tutje që procesi të mosë çfarë ndërlidhshmëria ka zyrtari i PSK-s në këtë mes, apo vetëm ka qenë në kohë dhe momentet të taktuar të gabuara afër dajës së tij, por mbi këtë bazë ne do duhet presim dhe organet e drejtësisë dhe ato hetimore do duhet vënë fjalën e tyre të fundit. Okej, Muharrem, kam edhe një pyetje të fundit përpara se të përshëndeteni, po dëgjojmë shifra për vrasje 30.000 euro, shifra të tilla. Në Shqipëri janë shumë herë më të larta, por a është shumë e përhapur vrasja me pagesë në Kosovë? Në fakt, jo, fatmirësisht, me gjithë atë mirë që e përmende Shqiprinë, sepse në kaluarë në vendin tonë, kryesisht e kemi talur Shqiprinë, po them, thojza për numrin e matë vrasjeve, ndërsa fatkeqësisht sot shënojmë një numër të madh të vrasjeve tash edhe me pagesë. Gjithsesi, kjo pagesa prej 30.000 eurosh është një shumë që tregon fakt se me çka po përballet shoqëria jonë. Pra të pranosh 30.000 euro. Gjithmonë duke mos zhbër as pak pagesën prej 30.000, sepse ky ka përgjegjësi më të madhe morale dhe unë jo më kote konsideroj të sëmur psiqik, pavarësisht nëse mund gjykata mund ta përdor, mbrojtja e tij mund ta përdor për dënimet të kut, megjithatë një njeri që ofron 30.000 euro për vrasjen e bashkëshortit, në pranit për mive, për mua nuk është as psikopat, është më shumë se diçka. Tu bashkohem. Po, dhe në fund, po. Po, për të përfunduar, Muharrem, po. Po, sa përket vrasjeve me pagesë, deri më tani nuk është se kemi pasur diçka të tillë, për shkak se vrasjet kryesisht kanë qenë brenda familjeve dhe për arsye të tjera që nuk kanë të bëjnë me eliminime, sepse ky është një eliminim që në base mund ketë pasur arsye, por jo diçka për të dhënë para. Pra, ky është një precedent i ri, ndërsa e thash në fillim, është një nga më të pështirët vendin tonë. Tu bashkohem dhe më posë, Zishare, një koment fundit për punë e vrasjes me pagesë, pra Muharremi thotë që nuk kanë qënë, letim nuk janë traditën e krimeve në Kosovë, nëse mund të quen traditë. Qështë të tani më mund të vrejet që
vrasjen e pagesë në Kosovë nuk është si kanë hasur organet e sigurisë dhe ato të drejtësisë të identifikojnë personat të cilët kanë bërë vrasje të tilla me pagesë në territorin e Republikës Kosovës deri në rastin e fundit, sepse kryesisht vrasjet të cilat janë bërë në Republikën e Kosovës kanë qenë vrasje mbi të drejtën zakonore, kanonore, dhe nuk kanë ndonë ndonjë vrasje të cilat kanë patur për masa të tilla në kontekstin e pagesës së dikujt për të kryer vrasjen, dhe zakonisht vrasjet janë bërë nga vetë protagonistët se dhe kanë menduar që ta kryejnë vrasjen dhe nuk kanë angazhuar askënd tjetër për ta ekzekutuar një person të tjetër. Po çka mund të thuhet është që veç faktin që aktin e kryerjes së veprës penale e ka bënë në prezencë të fëmijëve, ky njeri është i ftoft në veprimet e tij të menduarit dhe e ka kalkuluar vrasjen si vrasje të ftoft, pra e ka menduar, e ka vlerësuar dhe e ka bërë që elementet e taktuara që të jipet ati një alibi të jenë të fuqishme, duke i përdorur dhe keq përdorur fëmijët e tij në aktin makabër të kryerjes së vrasjeve. Por që shka duhet të thënë është që policia e Kosovës tani më ka dhënë sinjale të saja që çdo kush që dhe është në ndeshme ligjit Republikës Kosovës do të ballafaqohet nga kjo strukturë e cila ditëve të fundit dhe javët të fundit ishte në një situatë jo të mirë në kontekstin e mbështetjes politike që do duhet të kishte patur nga niveli qeveritar i Republikës Kosovës. Okay, shumë faleminderit zoti Shala, ndërkohë do të mbahet sërish pas publicitetit. Muharrem Kafaxhiu, shumë faleminderit, të uroj ty punë të mbar dhe faleminderit edhe një që bashkove në këtë bisedë në Euronews.